Pa dalim nga qytetet pararse, edhe në Durrës, Kryeministri Edi Rama u zotua se qeveria nuk do të bashkëpunoja apo mbështes asnjë bashki, që pas 14 maj do të drejtohet nga koalicioni Bashk Fitojmë. Në krah të Emiriana Sako, se besuare e socialistëve për bashkinë e Durrësit, Rama u bëri thirrje qytetarve që të votojnë për njerëzit e punës dhe për një qytet më të pastor, duke u referuar Porto Romanos si plaga më e madhe e qytetit bregdetar. Po mos ishte vota, këtu do ishin akoma derat, dosat dhe ato buallicat që hanin mes plerave. Ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë që sa do të çuni mirë tjetë, minimumi ka i problem, i vënd dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Kur ke një zgjedhje midis një gruaje dhe një burri, si mund të shkosh ke burri? Unë se kuptoj dot. Edhe pse koalicioni me Ilir Metën e solli në pushtet të 2013-ën, sot 10 vite më pas Rama ftoi demokratët të distancohen nga kreu i Partisë së Lirisë, teksa nuk i kurseu ironit në drejtim të tij dhe ish kryeministrit Berisha. Si do shkoni ju atë ditë në votim? E dini ju që në fletë votimit keni like floririn? Si dhe shkoni ju? Se mirë hajde, unë nuk e kuptoj, fare, se si mund t'jesh akoma me non gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë, më mirë se tashi bat i kak dreza, po mbetet baca, edhe po shkojmë ke bat, po s'ke as bacën aty, ke like floririn. Gjaturit të ti në Durrës, Rama i vijoj takimet edhe me përfajsues të bizneseve në qytet, ku prezentoj nismat e qeveris, për rritjen e pagës minimale dhe mesatare. A ju bëri thirje si për marzve të përmisojnë kushtet e punës dhe të rrisin pagat, në mënyrë që të shmangin ikjen e fuqisë punëtore.